të gjithëve, së pari do të doja dhe do kërkoja Anderin që ta nisnim këtë ceremoni me himnin e flamurit. Shoj rënjësisht, përfshirë këtu edhe arsimimin. Megjithatë, me punë dhe vullnet, ne ja dolëm që të arrinim të dilnim faqebardhë pas gjithë vështirësive që na u shfaqen gjatë kësaj periudhe. Sot, ju ftoj të gjithëve të mirëpresim maturantët tanë drejt sukseseve të mëtejshme. Maturantët e vitit 2021 të gjimnazit Gjergj Pekmezi. Se bota na përket ne, kur mendojmë dhe shtohet pesha jonë e përgjegjësisë, por edhe nga zëllimi i moshës, kur me si presim që të shtegëtojmë drejt lartësive të reja, por njëkohësisht kthejmë edhe kokën pas për të mos harruar. Do t'ju ftoja të gjithë pa humbur kohë që të fillonim me dëgjimin e disa fjalëve përshëndetëse nga një prej përfaqësuesve të shkollës sonë, i cili ka mundësuar arsimimin e qëndrueshëm dhe të nxënjet e suksesshëm në shkollë dhe jashtë saj. Ftoj drejtorin e shkollës, zotin Valdet Palla. Të dashur maturant, të nderuar prindër, mësues, të nderuar të ftuar. Sot të mbledhur të gjithë bashkë në këtë ditë të shënuar dhe shumë të veçantë, në një festë të vërtetë, atë të ceremonisë së diplomimit, s'ka se si të mos ndihemi të emocionuar dhe krenar. Sot kujtojmë me nostalgji ditët e javët e para të jetës së përbashkët në familjen e madhe të shkollës tonë. Kujtojmë gëzimin e përjetuar, për rezultatet e mira, çastet e lumtura me shokët, me shoqet, historitë të mëdha e të vogla. Rruga që ndoqëm nuk ishte e lehtë. Ajo ishte një sfidë e vërtetë, edhe për shkak të rrethanave të veçanta që përjetoi gjithë shoqëria njerëzore këto dy vite të fundit. Por e tillë është dia, për të shkuar drejt saj nevojiten sakrifica. Për ne së bashku, ja do në mbanë, sot bota rrotullohet rreth secilit prej jush. Suksesi juaj pa dyshim ka ardhur si rezultat i punës dhe përpjekjeve, i dëshirës dhe vullnetit, i forcës dhe besimit se edukimi dhe dia janë çelësat të një të ardhme të suksesshme. Pa dyshim që pjesën e suksesit janë prindit tuaj. Bashkëpunimi me ta në dobi të procesit mësimor edukativ rezulton gjithmonë fryt dhënës. Ju shprehim një njohje pa fund të dashur prindër, që fëmijët tuaj na i besuat ne, stafit të gjimnazit Gjergj Pekmezi. Mësuesit vendosin një tut në themelet e edukimit tuaj. Ata punuan me dashuri, me urtësi, me përkushtim, për të dhënë më të mirën e vetes për ju. Të dashur maturant, unë e lexoj në sy tuaj gëzimin, krenarinë që keni qenë pjesë e familjes tonë të dijes. Sot ju jeni një gjeneratë e gatshme për të trokitur në dyert e së ardhmes. Uroj që mësimet e marra nga kjo shkollë të jenë mbrojtja dhe sulmi më i mirë për sukseset tuaja të radhës. Dëshiroj kaq shumë që secili nga ju të kërkojë më të mirën e vetes, nga vetja dhe shoqëria. Ju uroj suksese në rrugëtimin tuaj të gjatë dhe jam i bindur se do të triumfoni dhe se ne në të ardhmen do të krenojmë me ju. Suksese të gjitha.
tani do të ftoja drejtorin e zyrës arsimore vendore, zotin Sotirash Mangeri. Maturantë të gjesh pekmezit ju përshëndes, ju meritoni një duart rokitje të fort. Ju tashme diplomat tuaj do të keni një emër, do të keni emrin e gjesh pekmezit. Ndaj, suksesi është në duart tuaja. Prindrit janë përkushtuar, mësuesit tuaj të mrekullueshëm kanë qenë të përkushtuar ndaj jush gjatë gjithë këtyre 3 viteve, kështu që unë besoj në të ardhmen tuaj. Besoj që suksesi qelë si gjithë shka do tjetë të kju. Prindrit, mësuesit, nxënësit, edhe një, ju uroj të gjithëve gjithë shka mbarësi dhe suksese në të ardhmen dhe në besimin në vetë vete. Gjithë mira, suksese gjithëve. Sigurisht që disa fjalë për gjithë maturantët e gjimnazit tonë do dëshironim t'i dëgjonim edhe nga një përfaqësues i prindërve. Ftoi zotin Genti Çala. Përshëndetje të gjithëve. Ndoshta nuk jam prindri i duhur për të qenë këtu, për faktin se nuk kam qenë shumë i pranishëm në këto vite në kujdes të djalit tim Skerdit. Por me sa duket kjo ka qenë detyrë që unë kam dhënë me bashkëshorten time dhe përshëndes atë. Përshëndes gjithë kolektivin e mësuesve të shkollës Gjergj Pekmezi dhe besoj që e meritojnë një duart rokitje nga të gjithë nxënësit. Unë do doja të flisja jo vetëm në emrin tim, por edhe gjithë prindërve, duke ju falendëruar nga zemra për atë që keni bë gjatë këtyre viteve për fëmijët tanë. Ata sot nuk po marrin vetëm një diplomë, por besoj që sot po bëjnë një kapërcim në jetën e tyre, duke kaluar nga qenit i varur nga familja, në qenit pavarur, dhe kjo do të thotë marrësh më shumë përgjegjësi. Unë ju uroj suksese nga zemra të gjithë maturantëve, dhe në shkollat apo në punët që ata kanë zgjedhur nesër, u uroj më të mirën, suksese të gjithëve, shumë suksese. Ju faleminderit. Sigurisht që një zë përfaqësues në emër të maturantëve nuk mund të mungonte sot. Nxënësja Elia Meçi do të ndajë me ne eksperiencën e saj 3-vjeçare, vështirësitë dhe emocionet që po përjetojnë maturantët në një periudhë kaq të rëndësishme të jetës së tyre. E mirëpresim. Shumë faleminderit. Është shumë kënaqësi për mua që më lejuan të flas sot në emër të gjithë maturantëve dhe shpresoj që t'ju përfaqësoj dënjësisht. Kemi qenë maturantë që prej 18 shtatorit të 2018 edhe deri në 15 qershor të 2021. Por e themi duke të sigur kanë kaluar shumë kohë, me gjitha të këto 3 vite kanë kaluar shumë shpejt. Dhe kanë qenë 3 vite të pazakonta me sfidat të cilat askush nuk ishte përballur më përpara. Do shpenzoja shumë kohë duke i përmendur tani, me gjitha të ne të gjithë dim që këto sfida i kaluam dhe fakti që ne jemi sot këtu duke festuar diplomimin tonë, tregon se të gjithë kemi luftuar së bashku për të mundur këto sfida. Për të gjithë maturantët, urimi im është që të realizoj çdo qëllim që i vendos vetes, të bëj çdo ndër realitet dhe të krenohet me veten e tij. Unë shpresoj që tashmë të kaloni një verë të bukur, të mbushur plot me kujtime dhe një verë që nuk do ta harroni kurrë në jetën tuaj. Merrni disa pushime shumë të merituara pas 12 vitesh pune. Gjithashtu duhet të citoj një nga shprehjet e mia të preferuara. Më kërkoj ndjesë sepse shpreha është në anglisht, megjithatë besoj se shumë prej jush do e kuptojnë. If I have seen further than others, it is by standing upon shoulders of giants. Dhe mendoj se gjigantët mbi të cilët jemi mbështetur dhe gjigantët të cilët na kanë ndihmuar që ne të arrijmë këtu sot janë mësuesit. Prandaj doja në emër të gjithë maturantëve të falenderoja çdo mësues për mbështetjen që ka treguar, për punën që ka bërë me ne dhe e vlerësojmë shumë çdo gjë që bëni për neve. Unë shpresoj që ne t'ju bëjmë krenar dhe pas 10 vitesh kur takohemi përsëri, flasim për gjithë arritjet. Falenderojmë për përshëndetjet tuaja.
Në vijim do të ndjekim një surprizë nga nxënësit të cilat janë të talentuara në fushën e muzikës dhe njëkohësisht kanë qenë pjesëtare dinjitose të aktiviteteve artistike në shkollë. Ftojnë nxënësit Roelia Bufi dhe Kristina Jesku për të përshëndetur maturantët me interpretimin e këngës Drejt Suksesit. Sale tan procesit mësimor, certifikata mirënjohje. Përshëndetje të gjithëve. Uroj suksese të gjithë maturantëve të gjimnazit Gjergj Bekmezi. Dua të përshëndes të gjithë kolektivin e Gjergj Bekmezit për punën e palodhur, për përkushtimin dhe për arritjet e rezultateve të larta në procesin mësimor edukativ. Një përshëndetje dua të bëj edhe për prindrit të cilët na mbështesin gjithmonë në punën tonë të përditshme, na inkurajojnë dhe na ndihmojnë për të arritur rezultate të larta. Të gjithë maturantëve suksese, por dua të veçoj dhe disa maturantë të cilët janë me rezultate shumë të larta. Elia Meqi vlerësohet për arritje të nivelit të lartë të njohurive në procesin mësimor. Certifikat për nxënësin Gjelion Dedel. Vlerësohet për arritje të nivelit të lartë të njohurive në procesin mësimor.
gjithçka mbetet pas një vazhde ndritur dhe udha bën me ndritshme, atje ku vazhdimësia shndërrohet në traditë dhe vlerë jetësore. Atje, në gjimnazin Gjergj Pekmezni. Jemi pranë çastit të dorëzimit të diplomave për maturantët tanë. Së pari, do doja të falenderoja drejtorinë e shkollës, personelin mësimdhënës, komunitetin e prindërve, qeverinë e nxënësve dhe çdo aktor të përfshirë në procesin mësimor edukativ për mbështetjen dhe suportin e pakursyer. Së pari, do të doja që të ftoja një prej nxënësve përfaqësuese të klasës 12-1-shin, nxënëse Kristina Shuta. Përshëndetje. Kjo buqet me lule është për një nga mësueset më të mira, për mësuese Maje. Do të ftoja pranë mësuese Maje. Do të shprehë mirë njohje, jo vetëm nga klasa jonë, por nga gjithë maturantët që ajo ka bërë në ditë. Është një mirë njohje merituar, kemi respekt të papar për ju. Eglantina Abrashi.
po përgatitet për foton e përbashkët, ftoj nga klasa 12-2, nxënëse Nas Pasela Kumbulla. Përshëndetje të gjithëve. Ftoj këtu mësuesën kujdestare të klasës 12-2, Klodiana Malçellari. Filloj me shpërndarjen e diplomave, desha të them dy fjalë në emër tim dhe në emër të gjithë klasës. Kam këtu mësuesën më të mirë në botë. Mësuesën që na ka qëndruar pranë plot 3 vite, edhe në këto 2 vite që kemi pasur situata që nuk i mendonim kur, na arriti, na mbështeti, u tregua më shumë se mësuese për ne dhe na arritën të kapim objektivat tanë dhe ja po jemi sot këtu, po duke i kurorëzuar ato. Faleminderit shumë. Këto lule janë shumë pak për ty. Përshëndes të gjithë maturantët. Përshëndes 12-2-shi. Jemi të gjithë të mrekullueshëm. Jam shumë krenare që kam qenë mësuesja juaj. Ju uroj suksese pafund në rrugëtimin tuaj të mëtejshëm. Filloj me emrat. Adelina Shaulli. Denise Blanc.
tre nxënëse Xhensila Kasemllari. Përshëndetje, faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj. Më lejoni të ftoj mësuesen kujdestare Juliana Muço. Në emër të gjithë klasës dua të bëj një mirënjohje për mësuesen Julin, një mësuese e palodhur, me mendje të hapur dhe mbi të gjitha me cilësitë e një femre inteligjente. Gjergj Bekmesi është me fat për një mësuese të tillë. Shëndet dhe sukses mësuese Julin. Në emër të klasës jemi me fat në njerëzit që të kemi njohur. Përshëndetje të gjithëve. Një falënderim për të gjithë që jeni këtu të ftuar, për ju prindër, për ju kolegë, për ju maturantë. Është sot një ditë shumë e veçantë për të gjithë. Një falënderim për ju prindër që na besuat në fëmijët tuaj këto 3 vite. Një falënderit shumë sepse Gjergj Bekmesi është një ndër emrat më të mirënjohur të shkollave bashkëshqiptare. Jemi me fat që ne mbajmë këtë emër, jemi me fat edhe ne që vitëm këta nxënës dhe kaluam gjithë këto vite bashkë, 3 vite së bashku. Një falënderim për ju maturant. Më besoni, nuk është e lehtë që të flasësh sot këtu. Është vërtet një emocion shumë i madh dhe është vërtet shumë e vështirë që të themi sot lam të mirë. Por ky nuk është fundi, është një fillim që juve ju pret. Duke ju uruar që t'i përballoni të gjitha situatat, sa më lehtë të keni fat, ju uroj të gjithëve suksese. Megjithatë, unë kam një falënderim dhe një urim më të veçantë. Për klasën time kujdestari, për gjithë nxënësit që këtë vit edhe më larguan në klaset e tjera. Jeni shumë të mirë, ju dua shumë, suksese të gjithëve. Suksese 2023-shi. Arman Turtulli. Aurora Agolli. Devi Alilari. Enea Elmaslari. Enci Husenlari. Eriola Suli. Eva Mengsi. Endri Muço. Esmeralt Mengsi. Gerald Pengo. Gledion Methoza. Igli Bilinci. Leonida Muçka. Kristi Mimini. Kristi Gjemolari. Kristina Baldiu. Kristina Jesku. Marcela Cinari. Marcela Kuqo. Mateo Osmanaj. Oriana Fraoli. Reynaldi Paha. Roelia Bufi. Ronina Vërdova. Sara Shkullaki. Selidiona Cela. Stilian Mokneri. Tanja Tabolari. Tea Bektashi. Viola Lilo. Xhensila Kasemllari. Dashurinë që na ka ofruar dhe
gjithçka që ka bërë për ne deri sot. Maricle Bayrami,
studentëve. Ju përshëndes, sidomos klasët time 2006, të cilët janë ndoshta më të mirë që ekzistojnë në këtë botë, pavarësisht se çfarë mund të thotë të tjerë. Doj profesorin ton, profesorin më të mirë të gjimnazit, Herman Kishta. Maturantëve suksese të mëtejshme dhe një përshëndetje speciale për stafin e valodur të gjesh pekmezit sepse ishin ata që arritëm sot të dit kaqë të lungur. Muçolardi Ermal Spaho Fabian Muçlardi Francesca Çocka Geraldina Mahmutlardi Gisela Mahmutlardi Jeta Gjona Joana Profesorin tim të dashur që gjithmonë na thoshte që dia është si puna e horizontit. Ti mundohesh ta kapësh, ajo të largohet. Ti mundohesh ta kapësh dhe të rishkej. Kështu që ju uroj suksese në jetën tuaj sepse jeni thjesht në një fazë dhe fazat e tjera janë mjafton që ti jeni të motivuar dhe të gëzuar në atë që bëni. Ju falenderoj të gjithëve dhe sa më shumë suksese. Anissa Gjukelari Arber Lapushi
Fabiola Begolari, Fjorda Mahmudlari, Kesiana Licho, Klajdi Bajraktari, Klajdi Lichkolari, Cleo Pezolari, Klevi Maggiari, Klevis Juzelari, Kristian Gjika, Livia Cërbaci, Nildi Petritaj, Olger Maggiari, Renato Regjollari, Riku Latollari, Samantha Salo dhe Joana Rira. Maturantat po vesto, lot në faqe nga kanë ble, a do qimi marë je. Festojmë, ftojmë grupin e valles!
fëmijës e tuaja. Koha për numërimin brap, shtojnë në drejtoreshën e shkollës Donje Lida Katiraj. Një minutë kohë do t'ju marë, duke falenderuar të gjithë këtë publik, prindër, gjyshër, gjyshër, kushdo që është këtu, suksese për gjithë fëmijët që janë këtu. Unë do t'ju komunikoj, do t'ju uroj gjithë, për çdo gjë ju, maturant të gjesh shpekrezit, pavarësisht se kanë dalë dhe notat e letërsisë dhe nuk e prishim këtë atmosferë sot, kështu që do falenderoj Brikenën, një nxënëse e shkëlqyer që më do jetë maturante, do jetë radhën tuaja. Falenderoj mësuesin Lindit Ablacionin për organizimin dhe mësuese e Klevën dhe gjithë kolegët e mi, kështu që fillojmë bashkarisht. 3, 2, 1.